Në intervistën në vazhdim, deputeti Unionit Demokratik të Shqiptarve Metë Zenka flet për aktivitetin e tij në parlament, për raportet me deputetet të tjerë të partive shqiptare dhe për disa ligje që pritet të miratohen së shpejti dhe konsiderohen shumë të rëndësishme dhe jetike për shqiptarët në Maltëzi. Me qenë se kemi pas një grumbull ligjesh të cilat janë miratuar, ku është pozicionimi i Unionit në këtë fazë, me qenë se Unioni është edhe pjesë edhe pushtetit, dhe me thonë, është partijit e cila participon në pushtet? Po, përqendrimi jonë konkretisht është në gjithë ata problemet e cilat dekada me radhë dhe i lodhin shqiptarët në Maltëzi, problemet me cilat dekada e dhurdhëm, opinioni do tjetë masa i vedishëm mas përqendrës punës tonë se cili do t'i prezentoj, apo cili do t'i rrit ma besnik kërkesëve popullit të shqiptarë në Maltëzi. Deri ku është arritur me përpilimin e ligjit zgjedhor dhe a jeni ju pjesë e komisionit? Cili është qëndrimi i Unionit rreth kësaj çështje? Unë shoh këtu një lojë shumë jo korrekte ndaj shqiptarëve. Më duket, ai kam një përshtypje se po na luhet loja prapë. Unioni Demokratik me të vërtetë në disa raste i ka shkuar mbas sugjerimeve disa faktorëve të huaj që duke u mënuar që të gjithë ta përpilon një ligj i cili do të jetë i përshtatshëm edhe për ne. Mirë, po për mua konkretisht si deputet i Unionit Demokratik Shqiptarëve më i afërt, më i kapshëmisht 5 deputet mandatet e garantuar. Kemi të qartë, Unioni Demokratik i Shqiptarëve. Mas një mënyrë, nuk do t'i devijojnë aty në qëllimet apo aty në kërkeset cilët i ka kërshi pushtetit apo ka kërshi gjeverisë e malit të zi. Sepse, e me më të vedishëm që edhe në situata politike dita ditës në shumë, nevojët e malit të zi, kërshi Evropës dhe kërshi subjekteve tjerë të huaj, në shumë edhe kërkojnë adaptim apo kërkojnë një reformulim apo një revizion të politikave të mbarëqeshme në kuptimin që edhe pakicat cilat janë pjesa përbërëse e malit të zi, një numër të konsiderueshëm, deshën apo s'deshën, çështja e pakicave në malit të zi ka koha të rregullohet. Unioni Demokratik i Shqiptarëve rreth Komunës Suzit ka pasur një qëndrim të ndryshëm nga partitë tjera. Tani, së shpejti, faktikisht në muajin mars, pritet që para deputetëve në parlament të hedhet për miratim ligji mbi rregullimin territorial të malit të zi, të cilën do të cementohet situata aktuale e statusi aktual i komunës së Tuzit. A është i gatshëm Unioni Demokratik që të pozicionohet ndryshe rreth kësaj çështje? Unioni Demokratik i Shqiptarëve, duke i pa rrethat ekonomike, në atë kohë kur zhvendos që tjetë, kur i shpërë vendimi si zgjedhje e përkohshme të jenë qa, si zgjedhje e përkohshme, kur i shpërë vendimi edhe kur i shpërë krah opcioni apo solucioni për një komunë urbane, ka qenë me tentativa që kjo në komunë urbane në një afat kohort shumë afer të shëndrohet në komunë në kuptimin e plot fjalit, do thot një komunë si qarë komunë tjera në Maltëzi. Shka do thot që të krijon kushtet ekonomike, një afat kohë do thot, një mandat, apo dy mandate, për një situatë e cila do t'i mënsoj një finansim shumë më kvalitativ, fund të shtohet pregaditën kuadrën për në theqin një komunë. Edhe normalisht popullet saj tref të kështikzojnë drejta. Që i dëshroj edhe një mesasht të japë populatës e saj tref. Që saj përket komunës përmbarën, do thët përmbarën, komunës Tuzit, në kuptimin e komunës në vërtet, Unionë Demokratikë Shqiptarëve. Me të zënë ka si deputet e Unionë Demokratikë Shqiptarëve. Do t'i kemë përkrahjen e mirë fillt për anës tonë. Të thotë, neve jemi për një komunë kuptimin e plot fjallës. Që 3 vjetë ushtroni pushtetin së bashku me Partinë Demokratike dhe Socialistëve në komunë.